Atëre, sot e kanë fjalën i Mara dhe i Mariotët për të votuar. Procesi deri tani ka qenë shumë i qetë. Uroj që ky proces të vazhdoj kështu deri në momentin e fundit. Uroj që të vazhdoj pra deri në momentin e fundit të votimit qetësia, ashtu si kurse kam bizotruar e njëta qetësi edhe gjatë fushatës elektorale. Bëjthirje gjithë i Mariotëve, gjithë banorëve të bashkisë i Marës të dalin masivisht në votime, të votojnë projektin më të mirë, alternativën më të mirë për i Marën, për i Mariotët, kudo që ndodhen. Faleminderit. Problematika mbi kartat e identitetit që është hasur në Himar fshat. Nuk është çështja ime, është çështja e organeve, është çështja e KZAZ-së, e KQV-ve, e KQZ-s, çështja e ligjit në fund fundit. Mbi ligjin nuk mund të dalë njerëj, kështu që s'kam asnjë koment.